Shikues të nderuar, mirë mrama. Sonte e kam një mësafir. Një mësafir të madh. Edhe me karrierë është i madh. Që besa edhe me trup kogja është i madh. Kur ta kqyrsh, edhe numrin e këpucav e ka të madh. Tari jonë i dashtun e shumë i respektun, i madhi Visar Peja. Mirë mrama, Visar. Mirë mrama, Baca Sali, e mirë se të gjoj. Qysh kalove rrugës, a u lodhe hiç a jo a? Jo, qysh prita, jo, mirë. Unë mase nuk e kisha pa dit që bosh se ta i Prishtinës se ta kisha dit ty me isha regjistru. Visar, a je ko qështu i madh edhe kur je ko i vogël, kur ke? Po, edhe arsyeja do më thonë që janë duhet me më qunë Pejë me dalë në këtë dynja, i shkon puna që isha konë rast shumë i rëndë në lindje. Specifik. Specifik. Ah. Hajde në Gjakovë, Shama Pejën, Livdo Pejën, jem konë me shtu që thash hajde të dalë në Prishtinë se. Kon nga parë, o konë dy lule të bardha, moj dalun nga xheneti. O konë i konë dy lule të bardha, moj, një dhurat për vajzën që. Babës Musën janë ngoj incizimet që disa prej familjeve gjakovare kanë ditë mi rujt, po. A jeni t'ja trashëgu tash ju dikona pasasve? Se i kum një do këngëtar thojnë, unë e veshi tesha të larme, për me thonë se e kam një karrierë shumë të larmishme. Me na vlerësu a jena ta marsha ajo, po ekonomist po edhe mendoj që më konë ekonomist është art.